Vllaznia e sezonit të ri ende nuk ka nisur nga puna dhe për momentin skuadra është në pushim, megjithëse kjo nuk do thosë drejtues se sa e po qëndrojnë në pushim, ata nga sa më sot kanë nisur lëvizjet për të krijuar një skuadër krejndryshe për sezonin e ri dhe kuptohet që nuk do kinë dëlet sepse duhet bërë rinovimi thuajse 70% i kondicionit aktual të futbollistëve, ndërkohë që puna e parë të cilën administratori i ligj dhe drejtori fire do bëjnë është shikimi i thuajse të gjitha kontratave, një pjesë e mirë e tyre ka përfunduar dhe me shumë dëngjar nuk do rinovohen, por ka ato futbollistë të cilët janë sërish në planin e ekipit nga sa vetë ditur, përveç krijimit gurishtes Sherrit Zogaj e ndonjë tjetri, që është ndërnë në kontratë, do shikohet mundësia për të rinovuar dhe me Gocën apo dhe brazilianin Junior. Në këtë mënyrë skuadra do fillon të merrte një farë fizionomie për të menduar pasaj për blerët e reja dhe piketimin nga sa po shkruhet dhe në media. Emri i parë që përflitet se do vijë kuqi blu është mesfushori afrikan i Beslides Kamara. Kemi të bëjmë një futbollist që në sezonin e fundit ka spikatur me performancën e tij me Lezhanët dhe konsiderohet një element i spikator që mund i shërbejë dhe kuqi bluve. Përveç këtij futbollisti, drejtori Fred Mesos ka piketuar dhe futbollistët e tjerë, megjithëse pa u seriozuar situata politike në vend, tek Vllaznia nuk do nis puna. Të gjithë shpresojnë se kjo situatë mos zgjasë shumë, do të nis punë për ndërtimin e saj skuadre që presin të gjithë tifozët shkodranë.